të nderuar zonja dhe zotrin, të nderuar përfaqësues të shoqatave shqiptaro-kanadeze, të nderuar përfaqësues të shtetit kanadez dhe përfaqësues të shtetit shqiptar në Kanada, kam kënaqësinë dhe nderin që në emër të shoqatës Iliria dhe rrjetit shqiptar të bizneseve, të uroj juve pavarësinë e Kosovës, 7 vjetorin e shtetit të dytë shqiptar në Ballkan, ditëlindjen e 7 të Kosovës së pavarur. Zonja dhe zotri, kam pak emocione kur flas, sepse Kosova po kalon nëpër një situatë shumë të vështirë ekonomike dhe uroj që këto situata mos përsëriten më viteve të ardhme. Uroj që ju të gjithë, unë ju e të gjithë ne të ndihemi krenar me shtetin e pavarur të Kosovës, të krenohemi me shtetin e dytë shqiptar në Ballkan dhe përkundër këtij terrori social socio-ekonomik që përkalon Kosova, besohemi që kësaj të keqe do t'i vije shumë shpejt fundi në një të ardhme shumë të afërt. Uroj që në përvjetore të tjera të ndodhë një bashkim ekonomik Kosovë, Shqipëri dhe tokat shqiptare në mënyrë që populli shqiptar të integrohet në strukturat euroatlantike në mënyrën më të mirë të mundshme, në mënyrën më të shëndoshtë të mundshme. Për më tepër dua të jap edhe një informacion jashtëzakonisht rëndësishëm për komunitetin shqiptar në Kanada dhe për komunitetin e biznesit. Sot rrjeti i bizneseve shqiptare në Kanada është një organizat e regjistruar në përputhje me ligjet aplikative në këtë shtet dhe Albanian Canadian Business Network është korporata jo për profit e cila do të mirët me mbrojtjen, zhvillimin, promovimin e interesave të bizneseve shqiptare në Kanada. Kështu që ju bëj me dije që prej minim mars 2015, kjo organizatë e ri e biznesit fillon antarësimin dhe u bëj ftesë gjitha bizneseve shqiptare që t'i bashkohen kësaj organizate, pasi që kjo organizatë ka për qëllim lidhjen e bizneseve shqiptare me zveti, zhvillimin ekonomik të bizneseve shqiptare, rritjen ekonomike të tyre. Për më tepër, zonja dhe zotëri, bashkoni kësaj organizate dhe shfrytëzoni benefitet që i ofron kjo organizatë. Për në fund, nuk do t'ju marr shumë kohë, rënoft popullit shqiptar, falënderit.